Shefi aplikacionit të mesazheve Telegram, Pavel Durov, mund të mbahet në paraburgim policor deri të mërkurën pasi prokurorët francezë thanë se kishin dhënë kushtesë për t'u marrë në pyetje, ndërsa një aleat i lartë i presidentit rus Vladimir Putin pretendoi se Washingtoni qëndronte pas arrestimit të tij. Durov, një miliarder me origjinë ruse, u arrestua në Francë gjatë fundjavës si pjesë e një hetimi mbi krime që lidhen me imazhet e abuzimit seksual të fëmijëve, trafiku të drogës dhe transakcioneve mashtruese në platformë, thanë prokurorët francezë të hënën. Të martën 20 dhënës i prokurorit publik tha se paraburgimi i Durov ishte zgjatur me 48 orë. Platforma mesazheve, të cilën analistët e kanë përshkruar si një fushë betejë virtuale, është përdorur shumë nga të dyja palët e luftës në Ukrainë dhe nga kanalet e lajmeve dhe propagandës në lidhje me luftën në mbar globin. Pa dhënë prova, Vjaçeslav Volodin, kryetari i dhomës së shtetit të Rusisë së dhomë ulët e parlamentit, tha se Shtetet e Bashkuara përmes Francës po përpiqeshin të ushtronin kontroll mbi aplikacionin Telegram. Presidenti francez Emmanuel Macron, i cili njihet si një përdorues i zjarrt i aplikacionit, deklaroi se arrestimi nuk kishte në asnjë mënyrë një vendim politik.